Flasim për Shqipërinë, por edhe për ndeshjet e tjera të luajtura gjatë mbrëmjes së djeshme, por edhe ato që luhen sonte, ku superndeshja natyrisht edhe që na intereson më shumë është ajo mes Spanjës dhe Italisë në mbrëmje. Gens Frashëri, gazetari Euronews, është me mua në studio, edhe tifozi gjermanist. Gens, mirë se erdhe. Ledjo i pranishëm gjithmonë që nuk merret vesh se me kë është gjatë këtij kampionati, por me Shqipërisë pra them. Dhe Skerdilajt Syloziqi është gazetar, është me mua në lidhje të drejtë për drejtë. Skerdilajt, faleminderit shumë që jemi ne. Faleminderit juve. Mirë, po e nis me ju, keni qenë edhe në Gjermani, keni parë edhe ndeshjen e parë. Si ndryshoi Shqipëria në ndeshjen e dytë nga ndeshja e parë, apo ishte edhe kundërshtari që e lejoi të bënte lojë edhe më të mirë për shkak edhe të problemeve që shfaqi vetë Kroacia? Unë mendoj që Shqipëria ndryshoi thjesht mentalitetin. Mentaliteti nuk ndryshon nga ndeshja në ndeshje, por gjithsesi ndryshuan thjesht mendimin ose ndryshuan në aspektin psikologjik veten. Pasti Shqipëria befasoi dhe Italinë me golin e parë që ishte edhe goli më i shpejt gjatë këtij Europiani dhe të gjitha Europianëve më parë. Dhe natyrisht mësuan nga gabimet e bëra me Italinë dhe e shfrytëzuan këtë mirë ndaj Kroacisë. Kjo është mendoj që është një pasqyrë si më thënë e këtyre dy ndryshimeve ndërmjet këtyre dy takimeve. Por Shqipëria ka cilësi, ka kualitete dhe këtë e tregoi më së miri dhe nda Italisë, por normalisht dhe bje kundër Kroacisë. Gence, si të dukë Shqipëria dje? Shqipëria dje mund dukë në se bëri një performancë të mirë, pavarësisht se në disa momente, sidomos në pjesën e dytë, më kujtoj pak ato momentet, le t'i quajmë në thonjë za të erta të kombëtares, sepse u gjën në disa situata ku nuk manovron të mirë lojëm, por le të themi që barazimi është një rezultat i kënaqshëm. Edhe një kundërshtar si Kroacia, pavarësisht se dje që ka marrë pjesë në botërore, evropiane dhe ku ka arritur rezultate, që është ngjitur deri në majat e futbollit botëror. Në katër që ishte në kampionatin e fundit botëror. Të fundit po. Të fundit botëror. Para fundit ishte finaliste kundër Francës. Po, Lidion, pikërisht për këtë kohën, atë 20 minutëshin që ne pësuam dhe dy gola, dje Silvinho tha se prandaj duhet të luash në Europian dhe në botëror, pra në i farmase që këtu dalohet dhe mungesa e eksperiencës në ekip. Faktikisht, nuk kam qenë shumë dakord me disa deklaratat Silvinhos, pak kontradiktor në të çfarë ka shprehur, por gjithsesi, e mirë kuptoj faktin që edhe ai vetë nuk ka eksperiencë në të tilla kompeticione, si lojtar ndoshta eksperiencën e ka, por si trajner e tregoi që i mungon eksperienca. Fakti që nervozizmi i tij përcillet edhe në pamjen e parë gjatë gjithë kohës, edhe mënyra se si veproi me Italinë ku të gjithë i lëshuan më pas një lumë akuzash për mënyrën se si e tërhoqi ekipin pas, dje për pak minuta bëri po të njëjtën gjë. Ose ndoshta u çekulibrua ekipi për shkak të edhe të shpenzimit të tepër të energjive. Përfunduam 45 minutat e para ku mund të shënonim edhe ta mbyllnim ndeshjen, patëm raste për ta dyfishuar apo pse jo edhe për ta trefishuar rezultatin kundër një Kroacie e cila në pjesën e parë nuk ishte pothuajse fare në fushën e lojës, pra duhet kthehem pas në kohë ndoshta 20 vite për të parë nëse Modrić ka humbur brenda një 45 minutë si më shumë se 10 topa. Pra është luks për Shqipërinë që një ndër lojtarët më të mirë të botës të jetë në atë gjendje, edhe pse ai është drejt perëndimit të karrierës, po ashtu edhe Brozovic ishte një le të themi në ditën e tij më të errët, pra Kroacia po mbyll një cikël me lojtarë të cilët kanë shënuar historinë për ekipin e tyre, ndërsa nga krau tjetër Shqipëria mu duk ana tjetër e medaljes që tregoi në ndeshjen me Italinë edhe zhvilloi një 45 minutësh për të padur zili. Me goxha personalitet, me një lloj harmonie në grup e cila u reflektua edhe në mënyrën se si e organizuam të gjithë pjesën e parë të lojës, më pas pjesa e dytë Esmeralda edhe vetë rezultati ta detyron që ti të bësh le të themi një rreshtim pak më mbrojtës, më defensiv, por ajo çfarë unë do të thoja, shpresoj askush mos ma marr për keq faktin që po gjykoj trajnerin, sepse nuk jam specialist dhe nuk mundem dot të dal mbi Silvinhon. Por zëvendësimet e tij
treguan që është ende trajner pa eksperiencë. Ndryshe ndodhi me trajnerin e Kroacisë, i cili përmes zëvendësimeve arriti të përmbyste ndeshjen dhe të tregonte që me të vërtetë i ka potencialet për të bërë më mirë dhe i pase ku i kishte problemet e pjesës parë dhe reagoi në pjesën e dytë. E kundërta ndodhi me trajnerin ton, i cili kishte një skuadër që në mekanizmat e fushës ishte, le të themi, thuajse perfekte. Të paktën sa i përket 45 minutave të para, po edhe nisjes së pjesës së dytë dhe nuk e di se kush, domethënë, kush ja mbushi mendjen apo ku e pa problemin që Laçi duhet dilte nga loja dhe duhet të aktivizojë Seferi. Me gjithë respektin për Seferin që ka bërë shumë për kombëtarin për të ardhur deri këtu, nuk është një lojtar i cili, le të themi, mund të bëjë atë diferencën në ndeshje të tillë dhe e tregoi jo më larg se dje që mbetet një individualist në momentet më kritike të mundshme, më kyçe. Pra dje ishte minuta e 73, futet në fushën e lojës, ka një rast kur del ekipi përpara 4 kundër 3, topin e zotron Seferi, në krahun e djathtë kishte dy lojtarë për t'i pasuar, në krahun e majt po ashtu kishte një mbështetje për t'i shërbyer dhe zgjodhi të bënte një goditje që besoj që edhe një 10 vjeçar nuk arrin dot ta bëj. Përpos kësaj, e bëri gabimin dhe filloi të merrej me justifikimet kundrejt ekipit ose më saktë kundër lojtarëve të cilët gjithë i bërtitën në gorë që pse nuk e pason, sepse futbolli është, e kemi thënë, është lojë e cila luhet në grup, jo vetëm. Dhe Seferi nuk është një lojtar që mund ta marr topin vetëm dhe të shënojë. Dhe pas atij rasti, Shqipëria pson golin e parë, që për mendimin tim mund ta psoj çfarë doli ekipi, por gjithsesi, deri në ato momente qendra e mbrojtjes ishte e pafyeshme. Deportuan kroatët në qendër, shënuan për mos i vënë fajin askujt, deri diku pozicionimi i qendrës së mbrojtjes për mua ishte gabim, qoftë Xhimshitit, qoftë edhe Jajetit që i kaloi një top, le të themi, vertikal mes të dy qendërmbrojtësave. Pastaj goli i dytë për mua është totalisht gabimi i El Seidi Hysajt. Pra një futbollist që ka deklaruar edhe ai vetë me 12 vite eksperiencë nuk mund bëj një ndërhyrje të tillë dhe të përfundoj jashtë fushë dhe të jap mundësin lojtarit të Kroacisë të fusë topin në peshqen, pastaj fati i keqit Gjasulës që topi u përplas edhe shkuam në atë rezultat. Pastaj, ajo që mua më bëri përshtypje është që të gjithë thonë sot që Arber Hoxha bëri një performancë shkëlqyer dhe me vërtet ishte një ndër lojtarët më të mirë në 10 minutën e fundit për Shqipërinë. Por Arber Hoxha gjeti Kroacin në momentin, le të themi, më të dobët fizik dhe shfrytëzoi gjithë cilësitë e tij që i ka shumë të mira. Është lojtar me goxha personalitet. Futet në zëvendësime, po, zëvendësimi i Seferit dhe i Gjasulës për mendimin tim ishin gabuara. Pastaj zëvendësimi i Dakut dhe i Arber Hoxhës rezultuan pozitiv sepse të dy dhanë shpirtin në fushë dhe ne në historinë e futbollit shqiptar unë mbaj mend që në 10 minutat e fundit ne gjithmonë kemi psuar. E vërtet. Kurr nuk kemi dalë përpara për të shënuar, dje u kthye historia. Nuk e di UEFA se do të shënuam me kësaj rekord. Dhe shkuam dhe shënuam me madje edhe vum vështirësi Kroacinë ndoshta për të shënuar edhe një gol tjetër. Kjo është për të përgëzuar. Siç e tha edhe Genci, është një rezultat shumë pozitiv për ne, duke marë parasysh kundër kujt luajmë, pra mos të fryhemi shumë me një barazim, por na dha disi shpresa për ta luajtur dhe ndeshjen e fundit me le themi me besim për të marrë diçka dhe besoj edhe mendoj që dje kishim shanse për ta fituar ndeshjen. Nuk e fituam për shkak të gabimeve tona, por dikush duhet gaboj, po. Luajtëm shumë mirë. Në 80% të ndeshjes luajtëm shumë mirë, lojtarët u paraqitën shumë mirë. Vlerësoj shumë qendrësin Muesin Mana, i cili bëri një lojë që mbetet për t'u vlerësuar, madje BBC-a dje kishte vlerësuar si njeriu në ndeshjes, pasi fitoi çdo dy luftim me mbrojtësat kroat. Kishte dy qendërmbrojtësa të cilët e kalonin 1-90-ën. Dhe Manaj nuk është shtat lart, por goxha potent dhe fitoi çdo dy luftim. Po ashtu një ndër lojtarët më të mirë në fushë dje ishte Mario Mitaj, që për mendimin tim ka një tartë me përpara edhe me këto që ka bërë të pak të ndeshjen e djeshme edhe më përpara me kombëtaren, i ka rezervuar vetes le të themi një kontratë goxhat mirë. Strakosha, të gjithë lojtarët në kompleks të gjithë lojtarët ishin shumë mirë, edhe Aslani që le të themi të gjithë than
Të gjithë thanë që na humbi një gol, le të themi që mund na çonte rezultatin 2-0 dhe ishte e vërtet. Ishte lojtari që kishte vrapuar më shumë fushën e lojës. Pasti vinte edhe Ramadani, pra me fusha jo ndje funksionoi. Ndryshe nga Italia që ishin ishin të përgjumur. Po të shënojnë të gjithë goli bihet mbaroi në shenjë. Jo, nuk është çështje e golit Esmeralda. Shiko, golin mund ta bëj edhe. Jo, po them meqense se gjithë domethënë i kryqëzojnë pastaj ajo se bëri Aslani. Rasti, rasti që pati Aslani ishte goxha deciziv. Domethënë ishte në momentin më kritik të Kroacisë. Ishte rasti më mirë se ishte Mbappes apo jo. Jo, ishte në të njëjtat kushte, por shiko, në të tilla momente Esmeralda, të gjithë lojtarët tentojnë që të godasin në shtyllën më të largët. Dhe nuk e di se si një lojtar i tillë i cili luan edhe te Interi, domethënë bën një goditje të tillë, të cilën kam përshtypjen që u nxitua, edhe vetë deklaroi pas ndeshjes se tha godita me sy mbyllur, gjë që nuk duhet i ndodhë një lojtari me një peshë të tillë. Që dha shpirtin fush, e dha në të gjithë, pa përjashtim. Në pjesë të parë, Bajrami ishte ekzemplar në krahun e tij. Qendra e mbrojtjes ishin shumë mirë, portieri u paraqit në mënyrën më të mirë të mundshme. Pra nuk mund të themi asgjë për askënd. Edhe Hysaj deri diku luajti shumë mirë deri te gabimi i golit dytë, por le të themi kjo ndeshje na motivon, na jep më shumë besim, treguam dinjitet, treguam karakter, gjë që nuk e bëm me Italinë dhe shpresojmë shumë që sot Spanja të marrë një fitore kundër Italisë për të dhënë ne mundësinë, shpresojmë për të na toleruar në thonjza disi në ndeshjen e fundit, sepse edhe Spanja do që të mos dëmtohet. Pati shumë komente për zëvendësimet, ndoshta duheshin bërë pak më shpejt, ishte ajo më racionalja, po them dhe më e ftohta, se ne dim që fillojmë edhe i kryqëzojmë edhe hedhim në kosh çdo kontribut me një gabim. Shiko, unë mendoj që zëvendësimet natyrisht duhet ishin duhet të bëheshin më shpejt për shkak të vetë rezultatit që ne patëm. Po të shikoja Zlatko Dalicin, trajnerin e Kroacisë, i bëri në kohën e duhur, zëvendësimet dhe natyrisht ne në atë moment ne duhet të ishim kundërpërgjigjur me zëvendësimet tona, sepse Kroacia është studiuar, ndeshjet janë studiuar, kundërshtari normalisht studiohet para se të ndeshësh. Dhe normalisht është studiuar në një kohë më të largët akoma për shkak të kalendarit që pra, për shkak të datave që ne kemi pasur. Kështu që mendoj që trajneri jo duhet të kishte vepruar më herët, sepse ishte vonë, ishte shumë vonë koha kur ai veproi me zëvendësimet. Gjithsesi qelluan zëvendësime të mira dhe zëvendësime që normalisht dhan rezultatin dhe efektin e duhur për këtë takim. E kuptoj. Mirë, kam këtu vlerësimet që bëhen pas ndeshjeve. Strakosha është 6.8, Hysaj 6.2, duhet se është i vlerësuari më pak, Gjimshiti 6.9, Ajeti 6.5, Mitaj 7, Aslani 7.1, Ramadani 7, Laçi 8.3, është më i vlerësuari dhe pse nuk u zgjodh lojtari i ndeshjes. Jasir Asani 7.9, Manaj 6.9, Bajrami 6.6. Nga ana tjetër, lojtarët janë lojtarët kroat me përjashtim të Kramarić ndoshta Perisicit që është 6.6 dhe Gravdjol 6.8, të tjerët janë gjithë 7 e lartë, Modrić është 7.7. Tani vlerësimi duhur për Modrić, u duk më të them të drejtën më ekzistenti në fushë. Të them të drejtën Esmeralda, këto notat pak si të si kur i kanë nga darruar pak se Kroacia nuk ishte Kroacia në këto nivele. Për shumë dje Modrić më duk në ditën e ti më të zezë. Brozovic nuk e kam parë kur të luaj më dobët se dje. Edhe u zëvëndësua nga trajneri Brozovic, vetëm për këtë fakt sepse nuk po bënde dot atë që ka për detyrë të bëj dhe nxjerrjen e ekipit për para. Po ashtu mbrojtësi ai sulmuesi i krahut të majtë Majer, nuk e di se ku e pan këto notën 7.2, po gjithsesi, përpos kësaj, edhe mbi të gjitha, Livakovic dje. Po, s'ket vetëm një sekondë, sa të mbaroj. Portieri i Kroacis, Livakovic, nëse dje portieri i Kroacis, ka qenë më mirë se Strakosha, unë s'marrë vesh nga futboli. Po, s'ket dje, kishte diçka. Atëherë, këto janë disa fa, kjo është mos gabojë fleshkore.com, si adresë që është pra që jeni referuar. Këto janë subjektive, nuk është se janë, po themi, aty janë disa njerëz që
që vendosin ose që vlerësojnë lojtarët. Nuk mund t'i thuash Modricit apo sidomos Brozovicit, i cili doli nga loja, u zhvendosua për një lojë të dobët, të marrin këtë lloj note. Pikërisht. Gjithsesi është subjektive, nuk është se duhet i referohemi konkretisht në të gjitha dhënat këtyre adresave, këtyre faqeve. Dhe pse normalisht mirë, po këto janë referencë që i referohen shumë media, nuk është se po i referohemi vetëm. I referohen shumë the media, nuk është se po i referohemi vetëm ne. Desha të... Po, absolutisht që po. Sepse për shembull pati shumë diskutime dhe komente për lojtarin e ndeshjes. Kush duhet ishte lojtari i ndeshjes? Pa tjetër që Gjazim Laçi duhet ishte, pa shkak se kanë vendosur UEFA Kramaricin, për shkak se ishte ditëlindje 10. A, pse, që qovë, dhurat për ditëlindje, po të kishim qunë i tort. Po, a i luajti shumë mirë, natyrisht, bërit e golin, por që mendoj që Gjazim Laçi ishte njëri u ndeshjes 10, i cili vlerësuar nga gjitha nga shumë mediat më dha botërore për performancën shumë të mirë të tij. Unë desha të them diçka tjetër. Kur i referohem notave, desha të them që Kroacia është në krizë identiteti sa i përket brezave, pra ndërlidhja e brezave. Tani janë duke ikur Brozovic, Modric, qoftë dhe Perisic janë dhe Kovacic nuk është as në, po them ka disë shumë vite eksperiencë dhe janë në largim sipër nga kombëtarja kroate. Dhe natyrisht të rinjt, të cilët dhanë dhe rezultatin e caktuar në të ndeshje, do keni të ardhme më të, po themi më të afër, do jenë ata liderit e këti ekipi. Pra, ne gjetëm Kroacin dje në një formë, në një krizë brezat, kjo është ideja. Kështu është... Natyrisht dhe për meritën tonë, bëmë të performansë. Kështu është edhe jeta, e kuptonë, kështu që njëri duhet jetë më i dobët, ose të ketë në i problem që të fitojnë të tjerë. Patishtim, pra ndajnë duhet me një fitore në tjerë. Po, por prapë, pavarësisht se si ishte gjendja e Kroacisë, unë deri sa mbaroi ndeshja nuk është se kam parë shumë njerëz optimist që ne mund t'i marrim fitore Kroacisë. Kjo që ne më shumë pristim të merrnim fitore Italisë, më shumë e nënvlecuam Italinë sesa Kroacinë. Shiko, Kroacia ka eksperiencë jashtëzakonshme, ka qenë finalistë botërore, ka qenë katërt në botërorë, ka bërë turist shumë të mirën evropian, kështu që ne luanim kundrejt një ekipi shumë fort. Unë e kam thënë dhe në një media tjetër më parë që ne po të marrim barazim do jemi shumë të lumtur. Pra ne jemi me kontok, mos krijojmë iluzione sikur ne do të bëjmë një Brazili. Pra ne jemi Shqipëria me një ekip kompakt, me një ekip cilësor, me një ekip shumë të ri, me një trajner që e njeh shumë mirë botën e futbollit, pasi ka qenë një futbollist shumë i mirë. Pa, ne Marokun deshëm, jo Brazilin. Nuk është e një vetëm futbollin evropian, kështu që ne kemi shanse shumë të mira për mëtej, por jo të kryojmë iluzione, ne do mundim Italinë, ne do mundim Spanjë, ne do mundim Brazilin. Po ne ëndrat dhe dëshirat pa lek i kemi, kështu që... Tani, historia ka treguar që... Po, ndërkohë vazhdo, vetëm doja të thoja pak regjis, doja të shikoja pak momentet e ngushëllimit që i bëjnë futbolistët tanë Modric. Oke, ka një idhull, absolutisht, të gjithë mes fusha jonë, të da kishte idhull një lojtar si Modric, që mbi të gjitha është një njeri i madh, sepse është një lojtar i cili përtej famës edhe arritjeve që ka me Kroacinë në mënyrën se si komportohet në fushën e lojës, tregon një nivel tjetër të futbollit, se kemi parë lojtarë, domethënë që janë yje botërore, po janë arrogante edhe sillen në një lloj forme sikur bota sillet rreth tyre. Po gjithsesi Modric është për t'u vlerësuar për çfarë ka dhënë për Kroacinë dhe për futbollin evropian. Por siç e thash edhe më parë, Kroacia është drejt fundit të një cikli dhe kam përshtypjen që po të dhimbshme ato momente të se meqense nuk i vëmë dot fotot. Shikoj, Esmeralda, këto janë mësuar që të shkojnë shpesh në çerkfinale, gjysmëfinale, finale, edhe kur vjen një moment që ti drejt fundit edhe të karrierës së tij. Absolutisht, është evropiani i fundit, le të themi, dhe është po të them në prag të mbylljes e karrierës. Pra, ka dhe një vit kontrat që rinovoj me Realin e Madridit, kam përshtymin që shumë shpet do t'a lërë futbolin, por praq sa i ka dhenë Kroacis, ka bërja zakonisht shumë, edhe gjdo kush besoj jo vetëm Kroat, po edhe vëndet e tjere cilit kanë pas luksin t'a shojnë një lojtar të tjilë, do t'jenë mirë njohë, se jo më kotë të gjithë mes fëshore tanë shkojnë edhe japin dorën në fund të ndeshjes, pra është një lojtar që të impresionon që nga mënyra se si qëndron fushën e lojës. Si pe këto momentet të Modric,
përgjithsisht momentet të tila janë në finale, kur humbet finalen, shikon dhe më thënë... Po për ne dhe Kroacin dje ishte një finale, një mini finale, dhe themi se... Të dyja luftuan për të kualifikuar. Plus ishte edhe derbi. Po, ishte derbi i Liris. Derbi edhe i miqësis, po edhe i Balkanik, normalisht. Derbi Balkanik, atë dhe theshën. Personalisht janë momente emocionale, të cilat në gjykimin tim kanë edhe diçka fisnike në vetë vete. Të shkosh pranë kundështarit, qoftë një lojtar si Modrić, apo lojtar tjetër, është diçka shumë, le ta quajmë se po flasim për një çështje pak jashtë futbollit. E vërtet është. Është diçka shumë njerëzore, për më tepër që në këtë rast bëhet fjalë për Modrić, një lojtar që fitoi topin e ardhë, që ka treguar që edhe Ballkani, pse një rajon i vogël, mund të tregoj që mund të nxjerr sportistët e tij. Ndaj besoj se është diçka për t'u vlerësuar. Mirë. Unë dua të shkputem për një hapësirë publike. Po, fal, po patjetër. Shtoj diçka, jam dakord me Ledin ku thotë që nuk meritonte atë vlerësim, atë notë që i dhan specialistët e futbollit ndërkombëtar. Ndoshta emri ndonjëherë reputacion ndonjëherë fillon të parë reputacioni. Ndoshta mund të jetë edhe kjo. Mirë, shkëputem për një hapësirë publicitare, kthehemi për të folur më pas për Spanjë, Itali, Gjermani dhe ekipet të tjera të cilat kanë përfunduar sfidat e dyta dhe ato që fillojnë luajnë sot dhe nesër sfidat e tyre.